Blerim, mi që ndodhesh aty... Po, mi që ndodhesh aty, ne në fakt pak më përpara po diskutonim edhe me ata të cilët kanë komunikuar lidhur me këtë lajmin që ka forca të zjarfikësve aty në vendngjarje. Ndoshta ndërkohë ti edhe lëviz edhe kamerën për shkak se dy persona ndodhen ende në makinë. Nuk e di nëse ka një informacion nëse kanë mundur forca zjarfikëse të nxjerrin trupat e dy personave të pajisë nga makina deri më tani. Tu kemi autoambulanca që lëvizin, shikojmë me sy të lirë që po punojnë rreth makinës si forcat e zjarfikseve ashtu edhe policisë për të nxjerrë edhe trupat e fundit të viktimave. Ka lëvizje të vazhdueshme të makinave të policisë, të autoambulancave, të efektivave zjarfikës, të forcave të sigurisë kombëtare. Pra janë të gjithë stacionuar rreth shtratit të lumit. Kuptohet për të bërë nxjerrjen e fundit dhe kuptohet për të vazhduar hetimet në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që është nuk është nga ngjarjet më të rënda së paku që kemi detyruar të raportojmë gjatë viteve të fundit. Qartë të bilancë viktimash. Ndërkohë Blerim, njoftimin besoj të ambulancës edhe të forcave të ndërhyrjes edhe forcave speciale ndoshta për dhënë ndihmën e tyre e ka bërë policia që ka qenë në ndjekje të automjetit. Kemi ndonjë informacion për këtë? Nuk kemi konfirmim që policia ka qenë në ndjekje të automjetit, Florin. Nuk kemi konfirmim që policia... A, pra nuk ka një konfirmim nëse policia ka qenë në ndjekje apo jo? Jo. Nuk kemi konfirmim që policia ka qenë në ndjekje të automjetit. Automjeti ka udhëtuar me shpejtësi në rrugën kombëtare dhe ka dalë dhe policia konfirmon faktin zyrtarisht që nuk ka qenë në ndjekje të automjetit. Pra nuk kemi pasur grupe policore të kenë qenë në ndjekje të automjetit dhe... Po kuptohet, gjersa kanë qenë pjesë e një grupi që transporton dhe klandestin, ata gjithmonë janë në trysnin e policisë, pjestar të rjetëve të tila dhe... Qartë, qëfar lartësie bëhet fjallë? Paka shumë, Blerim. Urdo? Qëfar lartësie ka qenë rënja e automjetit? Duke dhe me sy të lirë, mund bëhet fjallë për rrëtë për 150-200 metra, është rëpira që është në pjesën këtu, ka dalë nga rruga, ka dalë nga rruga, pra është rruga që është këtu si që shepë, për segmenti rrugës kombëtare, automjeti ka dalë pak më lartë dhe pasi aty ka përfundua në rëpirë, si që shikoni ishë rreth 150 metra, 200 metra. E ka shkatruar barierën anësore të rrugës automjeti? Jo, në këtë situatë me shqiplirë këtu nuk duket dëmtimi barierës, paku të këtë segment, por mund të ndodhë diçka më lartë, po duket se e ka dëmtuar barierën nësore. E kuptaj. Duket se e ka dëmtuar barierën nësore, si shpak e aksidenti dhe ka përkënduar në... Qartë. Mirë Blerim, falenderojmë që ishe me ne.